A dëshironi pajisje e cila do t'ju lehtësoj jetën? Hekuri me Keldai Philips i largon lehtë rrudhat vetëm me një lëvizje. Me teknologjinë Optimal Temp të Philips, mund t'i hekurosni të gjitha llojet e tekstileve me temperaturë optimale. Innovation and you. Philips, blieni tani me periudhë testimi prej 60 ditësh.